Në vitin 90, 1990, ne shqiptarë zgjodhëm demokracinë. Zgjodhëm një sistem qeverisje për ndërtimin e cilit kombe të përparuarat botës, u është dashur shumë, po shumë kohë. U është dashur shumë kohë për të arritur deri tek zgjedhjet e lira, të fshehta, të barabarta, universale. Për të arritur te liria e fjalës, e shprehjes, për të arritur te liria e besimit, te liria e ndërgjegjes. Për të arritur tek drejtat e njerëzit në këtë formë nazike që gjendet sot, që ushtrohen sot, që gëzohen sot. Për të arritur tek një sistemi konsoliduar partiak, tek një sistemi konsoliduar partish, të cilat konkurrojnë në paqe dhe mbi bazën e rregullave, me njëra tjetrën me synimin për të fituar të drejtën për të qeverisur vendin. Të gjitha këto drejta dhe tjera që unë si përmenda, janë një finale e një procesi historik që është verifikuar në të gjitha këto vendet e përparuara të Evropës dhe të botës. Nërsa ne shqiptarët, ne i kemi bërë tonat, i kemi marrë të gatshme, po përpiqemi të i bëjmë tonat. Dhe ky është deqari ynë dhe i vendeve si punë e Shqipërisë. Por medalja ka dy anë. Ne jemi duke vuajtur nga ana tjetër, jemi duke vuajtur pasoja dhe një kontrast, e një papajtueshmërie midis këtyre arritjeve që ne i kemi bërë tonat, dhe një traditë tonës dhe ca proceseve historike tonat, të cilat po t'i lije të rritë në mënyrë të natyrshme, unë jam i sigur që nuk do të finalizoshin kur me këto arritje që ne i kemi bërë tonat. Pra, ne si thuash, e kemi veshur kostumin e demokracisë, po është një kostum që nuk në shkon shumë. Unë kam përshtypjen që shqiptarë me këtë kostum janë si fëmijët, të cilëve u thuhet të veshin kostumin, fjala vjen kostumin tim. Do më thënë, kostumin e një burri 50 e kusur vjeç. Ose anë tjetër, se është njësoj si të më thonë mua, do më thonë një burri 50 e kusur vjeç, të veshin kostumin e një fëmije. Pra, ka një disfunksion në këtë mes. Është një disfunksion i rënd, i madh. Si bëhet? Është një pyetje që e bëjnë të gjithë ata që këtë punë e shohin, si puna ime. Mirë, nga ana tjetër, unë në mënyrë paradoksale mendoj që është një pyetje që nuk duhet bërë. Është një pyetje që nuk ka kuptim të bëhet. Francis Fukuyama ka thënë që demokracia liberale është, si thuash, fundi i historisë. Por nuk po ndalen te ky argument. Logjika ime është shumë e thjeshtë. Ne shqiptarë, demokracinë në kontekstin historik që jetojmë, po vetëm ne shqiptarët, edhe kombe të tjera që janë të ngjashur me ne, ndoshta edhe në rajon, edhe afër nesh. Në kontekstin historik në cilin jetojmë, ne demokracinë e kemi si rrugën e vetme, si shansin e fundit, the last resort. Kjo është ajo që do të thoja. Ndërkohë që në ekran kisha foton që ju shihni. Tani është rradha e jo e një fotoje, janë ca pamje filmike që unë i kam zgjedhur për të mos i komentuar, janë ca pamje filmike argëtuese dhe unë shpresoj që të argëtoni edhe ju duke i parë. Mendimin e regjisë mund t'i djegim. Pesë ki biçë bagë ka. Lërgji të rë biçë bagë. Kamal për të ho pandë. Tera hi jalwa, tera hi jalwa. Dinka chika, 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 dinka ch
एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी तो फिर मैं अपनी मम्मी को समझाऊं। Kjo është një djalë 8 apo 9 vjeç që ka interpretuar në një konkurs televiziv në Indi, konkursin me emrin e famshëm India's Got Talent, edhe që bëhet në shumë vende të botës. Mirëtherë, kjo ishte edhe hyrja për programin Jean Vu për sonte, ku të ftuar kam një kolegun tim nga Kosova, Nezhmedin Spahiun. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Shumë faleminderit që keni ardhur, nga Prishtina apo Stafat për të marrë pjesë në të program. Është kënaqësi që u kam këtu. Në Prishtinë e shohin Orange News-in? Po, e shohin. Na, kështu që ka njerëz në Kosovë duke na parë. Po. Përpara se fillojmë intervistën fotografike, ju keni pasur një përvojë elektorale, politike shumë të rëndësishme. Keni kandiduar në zgjedhjet e fundit lokale për kreun e Bashkisë Mitrovicës. Edhe dështuat. Po, nuk ishte hera parë. Nuk ishte hera parë që dështuat? Apo që merrni pjesë? Nuk ishte hera parë që merrni pjesë dhe që dështohet, në fakt. Po, me gjithat nuk e quaj dështim për faktin që me gjithat pjesëmarrja ime në këtë garë bërë që pushtetit ndryshonte. Ndoshta është jo modeste ta them, por këtë në Mitrovicë, besoj edhe në Kosovë e din të gjithë, se si kur të mos merrja pjesë në të garë si kandidati pavarur, e vështirë që do të ndryshonte pushteti dhe qëndrimi një partije në pushtet, ose një kandidati, tri mandat të radhëzi, është një degenerimi demokracisë, është më gjithë se si ndoshta njëri në vetë vete dëshiron që kur tjetë në një pozicion tjetë të jetën aty dhe në vdekje, por për shushin kjo nuk është e mirë. Unë vura re që kandidimi juaj nuk i laj indiferent disa njerëz aty, si shpjegohet, u pickuon, u provokuon? Jo, ishte normal, do më thonë, e natyrshme kjo pasi që në zgjedhjet para 4 vite duke qenë një kandiduar nga një partije vogël, unë arrita që të kemë 29% të vota, ma dje fitore faktike, por me një manipulim që u bë në fund të një ndrym rezultati në një vend ku kisha rezultatin më të mirë, bërë që tjetër kushte ishte krye bashkiak dhe jo unë, dhe kjo sigurisht, kjo marje fitores në mënyrë të pandershme para 4 vite më parë, me kushtoj edhe si vjetë, pasi që duke ditur të rezultat të gjithë oponentët, tani drejtuan shigjetat nga unë duke me llogaritur kandidatin kryesor dhe kjo bëri që unë të kem rezultat jo të mirë. Po ti mendon që atje si do qoftë ndodhi më mirë, ha? Me gjithat është një progres. Po ajo që ndodhi në Prishtinë, vetëm opinionin të për pak sekonda, ishte një gjë pozitive e mirë? Jo, është shumë pozitive. Mendoj ka qenë e ditur që ai krye bashkiaku i Prishtinës, madje i kam thënë edhe vetë që ishkryt bashkiaku i Prishtinës, Isa Mustafës, i kam thënë që po që mos kandidosh sepse do të humbësh. Dhe ai profesori mori guximin, do mund duke qenë lider i partisë më të madhe, partisë e cila pretendon të jetë të marrë pushtetin në zgjedhjet e ardhshme kombëtare. Në Kosovë mori rrezikun, kandidoi dhe humbi. Kështu që kjo nuk ishte një qasje shumë e menqër e ti. Këtu gjerët, përshkojnë më mirë në Kosovë, apo më mirë këtu? Jo, kam përshtypjen që Indi ishte zhvillimet edhe atje edhe këtu. Indjek, tani më pak indjek në Shqipëri, natyrisht përshkak më largë, përshkak se nuk kam qasje direkte vetëm për mes televizionëve, dhe kjo është më vështirë për dhënë një analizë më të saktë, por gjithsesi Shqipëri është shumë më përpara. Në proceset në Shqipëri janë shumë më përpara në kuptimin historik, në kuptimin politik, me gjithë se Shqipëria ka pësuar një goditje shumë të rëndë gjatë komunizmit, e cili disa gjëre i ka degeneruar. Unë në Gjmedin, ndoshta do kemi rast flasme në dhe punë, nga që ju kam parë të shumë të nekos, të pasionuar, në bas qështjeve, argumentave dhe njareve historike, jam përpjekur që me fotografit që kam zgjedhur të ndërtojmë një bised mbi këto argumente. Sigurisht, ka dhe foto që nuk provokojnë diskutime të tila, po
Unë jam sigur që pjesë më madhe e kohës do na e zërë diskutimi mbi historinë, mbi çështjet historisë. Le ta fillojmë intervistën fotografike me Necmeti Spahiun. Foto e parë. Nuk di si mund ta shifti. Shoh rrënjët, rrënjët e një trungu, por se cili njeri, dhe më thonë, kur shenë një diçka së sonë në atë gjërat të cilat i ka më pranë mendjes e ti, më pranë preokupimit e ti, edhe unë që merë me teorinë e konformimit, edhe në qështje e cila më ka shtyrë që të ndroj drejtim nga matematika, nga duke qenë profesori matematikës në Universitetin e Tiranës, kam ndruar, kam shkuar në drejtimin e shkencës politike. Teoria e konformimit që është? Teoria konformimit është pjesë e shkencës politike, është një teori në vete, e cila viteve të fundit është zhvilluar mjaft, sidomos pas luftrave në ish Jugoslavi, ka ndalë shumë teoricient dhe koqja është përparuar, unë për cjellë, dhe më thonë shkrimet më aktuale që janë të... Por në thelbë, cila është teza e kësaj teorie? Ka shumë teza, dhe më thonë, por teoria konformimi, më thonë, është një teori me vete. është një teori me vete, si ku që është të zonë një lomë, një shkjendë se veçantë, po thuaj se... Meret me atës se si kryohen kombet, si zhvillohen, cilë është perspektiva e tyre, dhe definicionet e kombet, janë qindra definicione, njëzit si edini në shkenca natyres dhe në shkenca shëshore, përpichen që të bëjnë definicionet sa më të përpikta, me sa më pak fjallë, por sa më të përpulshme, për definuar sakt as gjër, as ngusht, po sakt. Mirë po, kjo në shkencë shëshore është e pamundur, dhe prandaj shkencëtarë të ndryshme jepin definicionet të ndryshme në përpjekje për të bërë sa më të sakt. Këtu ju shqipni rrënjë të kombit? Po mirë, unë desha do më të ndërlijë të me rrënjë të kombit, dhe në kohën kur ju... Ndështë është mirë edhe për publikun, për shkakun që edhe në Kosovë dhe në Shqipëri ka pak një uri për teorinë e kombit, sepse është mërë vetëm një pjesë, dhe më thënë, ajo teoria e Stalinit mbi kombit, dhe kjo është adaptuar në për të gjitha teksa shkollore, në për të gjitha pastaj media, në komunikëm të gjërë, dhe është instaluar për mes mësimit historisë, për mes mësimit letërsisë, kështu që ardhe e pluralizmit në Shqipëri, në Kosovë, i ka gjetur njerëzit të papregaditur në kuptimin e vërtet të asoj se qëfar është komp. Edhe në Shqipëri, në Kosovë, kombi është identifikuar me etninë. Më hënë, ku etnia për dalim për i kombit, që është një koncept politik, që ka të bëjmë aftësin për të kryuar shtetë, për të... Për të pasur një shtetë, etnia është gjuha gjaku dhe periardhja. Do të thotë, ne në qëfëse flasim një gjuhë caktuar, kemi një periardhje caktuar dhe kjo është etnia. Në pavarësisht se ku jeton, pavarësisht se ke shtetë apo s'ke shtetë. Dhe në bot jetojnë mbi 8000 etni. Por jo të gjitha këto etni kanë shtetin e tyre. Jo të gjitha janë të knaqur, apo të janë të akomoduar në shtetet ku jetojnë, sepse në bot janë më pak se 200 shtetet. Në Kombet e Bashkuara janë antar 193 shtete, Kosova pret 193 kombe në fakt, sepse është organizate Kombet e Bashkuara, e organizate shtetet e bashkuara, organizate kombeve, ku kombet përfaqësohen për mes institucioneve, për mes krijesave të tyre që quhen shtete. Prandaj, kombi është pronari shtetit. Është përdalim nga mesjeta, ku pronari shtetit ishte perandori, sultani, cari, mbreti. Në kohët moderne, u kryun bashkësi komunitetet të tëre njëzish mbi ndo një bazë të caktuar, të cilat moren pronësin mbi shtetin. U bën pronar të shtetit. Përdalim që perandori Osmane ishte shteti sultanit. Se sultani nuk pyshtë të kënë se këdo bënd të kryministrë, këdo bënd të ministrë, këdo vristë, këdo
Prandaj domethën ishte komplet shteti i tij. Shteti i Skënderbeut ishte po ashtu shteti i Skënderbeut, nuk ishte shteti shqiptar, sepse nuk pyeteshin shqiptarët në shtetin e tij, pyeti vetë Skënderbeu. Në kohët moderne është një komunitet njerëzish që vendos për të ardhmen. Ai vendos ta përmes votës. Këtu për ta konkretizuar, si thua, gjithë teorinë që bëhet ju. Vinte kombi shqiptar? Kombi shqiptar është një komb? Po, është një komb. Në bazë në përkuzime që bëjnë kombit? Po, është naturisht është një komb, i cili është njohur si komb nga fuqitë më dha në vitin 1913, në kohën kur ka lindur si komb, sepse lindja një kombi matët me në qofë se një komë definohet me pasin e shtetit, të më thonë, me krijimin e shtetit, me pronësin bi shtetit, në cikur se që një biznismen nuk mund quhet biznismen, po që se nuk e ka biznisin e ti, nuk e ka kompanin që drejton, edhe një komë nuk mund quhet, do më thonë, një komunitet njëzësh, nuk mund quhet komë, në qofë se nuk ka organizu, nuk ka në pronësi një shtet. A ti mendoj që para vitet 1912 ne nuk kemi qenë komb? Jo, kemi qenë në rrugën për të bërë komb, do më thënë, ndështë piknisjet, ne dim se qëfar ishin piknisjet e kombit shqiptarë, do më thënë, fillojnë me Naum Veçil Hargjin, me Deradën, me Rilindasit e tjerë, me radhë, si levizje politikë është lidhje Prizrenit, si një piknisje, një pikngjizje e kombit shqiptarë, ndërsa kombi shqiptar ka dalë në jetë në vitin 1913. Fatkesia është që në momentin kur ka dalë në jetë kombi shqiptar ka dalë i papjekur, ka dalë joj i konsoliduar. Një shembol të kundërt në Evropë me kombi shqiptar është kombi sloven, i cili ka lindur ose ka dalë në jetë shumë e vonë, do më honë në vitin 1991, që i bjen gati 80 vjetë më vonë, por në momentin kër ka do në jetë, kombi sloven ka qenë shumë kombi i konsoliduar. Kombi cili ka kryuar një shtetë shumë të konsoliduar. Kombi, unë mendoj që kombi ka pikat forta, ka dhe pikat dopta. Po, sigurisht, se cili kombi ka karakteristikët e veta. Natyra shumë vetare e shoqërive shqiptare, e kombi shqiptare, është pikat dopta apo pikat forta? Jo, është pikat forta, sepse kur përmenda bazën për cilën lindin kombët, zakonisht në filozofi Gjerman, Johann Gottlieb Fichte, ka pasë mendimin që gjdo etni duhet krijoj shtetë, duhet bëtë kombë. Dhe më thonë, gjdo popull që fletë një gjutë saktuar, a i duhet të ketë të drejten për të krijuar një shtetë. Në këtë rast ne duhet kishëm 8.000 shtetë në botë. Por, jo gjdo etni ka të reguar aftësi për me kryu shtetë. Dhe madje disa etni kanë kryu 2-3 shtetë. Dhe më nga një etni janë kryu për shumë si që është rasti i Rumunëve, që kanë kryu Rumuninë e Moldavinë, si që është rasti Bulgarve Macedoninë e Bulgarinë, ose Sërbëve Sërbinë e Molinëzi, ose Gjëmëni ose... Ti mendojnë që shtetë e kanë kryua Shqiptarët? Jo, në... Kombet nuk lindin në mënyrat të ndryshme, me shtytjet të ndryshme, nga argumentet të ndryshme, dhe më thonë, të një mduhet, në bese që natyra e këti emisioni nuk ma lejon që unë të spjegoj atë që farë mund të spjegohet për dy semestra në fakultet, të spjegoj për një orë. Asë nuk është e këshullush për një njësë dhe për masë akademike. Por, kombi shqiptar ka lind, dhe më thonë, si rezultat i një tendence, jo vëtëm shtytjes, ndjenjes, ose për lindje se patriotëve shqiptarë të kohës, po një shtytje shumë të madhe të Austro-Hungarisë, e cila ka pasur interesin që të krijonte të një shtetë shqiptarë, që të mos lejonte të Serbinë të dilte në detë, dhe duke ditur se Perandria Osmane do të shkatrohej, dhe ajo ka financuar Konicën, ka financuar Gazetën Albani, ka financuar e shem Bejvlorën, Syria Bejvlorën, e shumë patriot të tjerë, dhe në fund edhe ultimin e Ismail Qemalit për shpallur pavarësinë e Shqipërisë. Por, kështu, do më thonë, nuk është kombi shqiptar, nuk është i vetmi që është lindur me shtytje dhe me ndim shumë të madhe nga shtetet tjera, nga kombet tjera. Por, ndoshta është më ndihmuari. Ndoshta më ndihmuar është rasti i Kosovës dhe i Shqipërisë janë dy rastet ndoshta më eklatante, më të mëdha ku është ndihmuar shumë, ku kontributi nga jashtë ka qenë më i madh se sa kontributi nga brenda.
Unë jam i sigurt që ti ke akoma gjëra për të thënë lidhur me këtë temë, por nga ana tjetër jam i sigurt që do dohet të kalonin sa më shumë foto, flisin për sa më shumë argumenta. Mirë. Kështu që do na duhet të ecim tutje. Foto tjetër. Kjo është harta e Ballkanit, ë. Edhe është se në regjia në momentin që duhet të ndërpresim për publicitet, mund të më thoni? Po jo, ëh. Okej, po, vazhdo. Harta e Ballkanit dhe unë në fakultet jap këtë lëndën politike vendeve të Ballkanit ku zakonisht bëjmë kjo politika e secilit vend lidhet me natyrën se si është krijuar kombi. Në prej momentit që është krijuar një komb, ajo dhe merë një loj, kryon një koncept politik i cili vion në përko. Dhe ne, sa do që neve për shemë në do në duket i ndryshëm, do më honë Esat Toptani për Ismail Qemalit, ose Turhan Pashës, ose Zogu, ose Enver Hoxha, ose Berisha, ose Nano, ose Edi Rama, sa do që ne në duken skejshmërisht të kumë. Në që ose shikohet, kjo nga perspektiva e jashtme, ne mund të shohim vijimësi të politikës shqiptare. Njësoj që mund të shohim vijimësi të politikës bulgare, ose rumune, ose sërbë, ose të gjitha këto. Ajo është interesant, do në që flasim për konformimin, këtu që nga një etnie janë kriju dy kombe në pothuajse në të gjithë Ballkanin. Shikoni, Rumunin dhe Moldavin. Është një popull që flet një gjuhë, ka një fe, dhe po janë tani dy shtetet, dy kombe të ndryshme. Bulgaria dhe Maqedonia. Kur flasin kryeministat, flasin pa përkthyes, domethënë flasin sepse flasin një të gjuhë. Dhe u udhëhesit ata që tani quhen heroj kombëtar në Maqedoni, Goce Delçev, i cili ka lindur dhe ka vdekur në këtë pjesën greke, në Greqinë veriore të sotme, e vetën e ka quajtur bulgar, nuk e ka quajtur maqedon. Ai që quhet tani baba i kombit malazez, një goshi, e madje edhe mbreti Nikola, vetën e ka quajtur serb dhe jo malazez. Por tani, domethënë, malazez konsiderojnë veten kom në vete. Dhe kemi po të njëjtin rast, domethënë edhe këtu në mes në Kosovë dhe tek Kosova dhe Shqipëria. Një rast në kuptim. Në kuptimin që ka lindur në shekullin 19 ka pas një ide kombëtare. Ka pas një ide për krijimin një kombi shqiptar i cili do të definohen mbi bazën atyre të gjithë atyre që flasin shqip. Dhe programi më eksplicit kombëtar shqiptar është ai Sami Frashit, Shqipëria çka qenë çështë që do të bëhet, ku Sami u thotë që kush do përbën të shtetë, dhe më thonë. Aje thotë se kufijtë e Shqipërisë do t'jenë atë ku të gjithë vendet ku janë shumicë shqiptarët. Do këtë të pakica që jetojnë njërë Shqipërisë, dhe pakica tjera të popoj tjerë që jenë brenda Shqipërisë, dhe do të kenë këto drejtë ose ato të drejta. Edhe për dallim, dhe më thonë nga kombët të tjera, që në atë kohë, kër u kriju kombi shqiptarë, nuk ishte vetëm përbërja fetare atyre, nuk ishte njësoj, nuk ishte si që është sot. Për shembull, në shekullin 19, edhe në shekullin 18, 20% të sërbëve ishin të islamizuar, 25% të grekve ishin të islamizuar, po ashtu. Bulgarve, mbi 25% ishin po ashtu të islamizuar. Por, kur lindi ideja e krijimit të kombit sërb, kombit grek, kombit bulgar, nuk ishte ide definuar si ishte tek shqiptarët, por aty bulgar ose grek ose u quajt vetëm ai i cili ka fenë ortodokse. Vetëm ai që është flet gjuhën sërbe dhe është ortodoks u quajt sërb, ndërsa ata që ishin të islamizuar u quajtën trupi huaj, ose u dëbuan, ose u vran, ose u kthyen me dhunë sërish në fenë. Ndërka që kombi shqiptar e pranoj formulen që pavarësisht se cila është përbërja popullësis, kontrat,
e krijimit të kombit shqiptar ishte që ky është një komb muslimano-kristian. Do 50% musliman, 50% kristian. 25% ose 25 më sakt, 25% sunit, 25% bektashi, 25% katolik, 25% ortodox. Kjo është kontrata mbi cilën funksionon kombi shqiptar. Këtu ndivim për të thënë shumë gjëra dhe për të thënë mënyrë precize, po don mos të ikim edhe gjuhës televizive. Kemi një hartë, hartën e Ballkanit. Për ty është hartë përfundimtare? Kjo nuk i dihet. Do të jesh shumë i mençur për të ditur, domethënë, por ajo me gjas, domethënë në një perspektivë të afërm, kjo është një hartë. Cili kufi të duket më fragjil, më i brisht, më i lëvizshëm? Jo, unë mendoj që është e pritshme tani që në perspektivën e ardhshme këta kufi të fshihen, domethënë që Ballkani të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, të jetë ku kufit. Jo, unë përflas për një tjetër perspektivë, më vjen është eurojmë atë, po. Inshallah ndodh. Po, duke qenë se në Ballkan gjithkohon kufit kanë qenë kështu, mobil, të lëvizshëm, me veti i shef akoma të tjetë lëvizshëm, të zhvendosshëm. Ka marrë fund luftat në Ballkan? Besoj që po. Do më thonë për një periudhë, mund të flasim 10-20 vjeqare, kështu, nuk shoh në perspektivë. Do shta ju, po më dhe keni parasysh atë që unë në vitin 1989-90 kam prapo që lufta është e pashmangshme në Kosovë, në Bosnjë, që do të krijohen këto shtetet të cilat u krijuan e tjera tjera. Dhe nga kjo perspektivë, domethënë nga kjo prognozë që është treguar profetike, domethënë tani nuk mendon se do të nuk shoh që do të ketë ndoshta sikur do të kalojmë në publicitet se shoh të prirur për të vazhduar si arsyetim. Do kalojmë në publicitet do shihemi më pas. Jetë televizionit. Unë jam me kolegun tim Neçbedin Spahiu, kolegun tim nga Kosova. Të njështë radhe ca pamje filmike, unë juftoj të ndjekën dhe në basë kësaj do këthemi dhe diskutojmë këtu me Neçbedin Spahiu. Dani edhe mund më këthenit, po. Nërkoj që pamjet janë fotografi, është një sukcesion fotografish të nën Terezës që do rrje dhe në ekran. Ditë të fundit, në Mitrovic, nga Mitrovica në erdi një lajmë që ki fort, dikush ka rëzuar për mendorën e nën Terezës. Dhe të zove dhe një deklarat tuaj. Dhe ju pa shumë të shqetsuar. Ishte një ngjarje që shqetësuese, vërtet shqetësuese. Po unë në fakt së bashku me Domjak Prinkun, pritësin katolik të Mitrovicës të ndjerin, cili ka vdekur para 8 vitesh, ke marrë iniciativën dhe kemi ngritur për mendorin e nënës Terezë me kontributet e qytetarëve në Mitrovicë. Dhe në pjesën shqiptare? Po në pjesën, do më thonë, pranë ndërtesës së bashkisë Mitrovicës. Fatkesisht, dikush për arsyet të cilat duke dashur të destabilizoj situatën politike, duke dashur të bëj gjërët pahishme, i ka rënuar. Por, desha të them të kërë është fjale për nënë Terezën, që sigurisht kështë personaliteti më i shquar shqiptarë. Në gjdo kome edhe, pse nuk është, dhe më thonë me rënjë shqiptare, me gjithat nuk është prodhim shqiptare në Nën Terezë. Nën Terezë është prodhim i shumë. Është me rënjë, për nuk është prodhim? Nuk është në prodhim, është ndoshta në pjesërisht prodhim, do më prodhim vetëm si fëmi, por ajo shkollën
ka morë në Zagreb, në Irlandë, pastaj në Indi dhe kështu që... Kanë drejt kombet i përvetsojnë figurat tila që së përkas? Kanë drejt edhe atë ka përvetsuar Indija. Indija, do më thonë, eshtë atë njësoj si kur Sami Froshin që ka përvetsuar Turqia moderne dhe nuk je len eshtat e Samiut dhe të naimit këthe në Tiran, për eshtat e Samiut. India nuk i la eshtat e nënë të rezës të vinin asë në Shqipëri, asë në Kosovë, Macedoni. On të ftoj të bësh një refleksion sinqert. Nënë të rezëa i takon më shumë Indisa për ne? Por ne do të kishim dëshirë që të në takon të ne, por e objektivisht dhe më thonë aty ku e ka varën i takon... Nën Tereza i takon botës, është një personalitet botëror, nga të gjithë ata që kanë gjak shqiptari, është personaliteti më i shquar, është personaliteti më i menqur, më... Ne, kur flasim për Nën Terezën, flasim vetëm për aktet të saj të bëmirësis. Mirë, po të lexoni poezitë të saj, po të lexoni mendimet të saj të shkrua në mënyrë shumë të thukt, atëherë shihni se ajo është dhe njërzit më të menqur të botës, njës që i ka thënë gjërat në mënyrën më të kristal, dhe poezit e saj, thënjët e saj, dhe du i qënë nga klasa parë fillore, e deri në klasin e fundit të gjimnazit, në zënësit të mësonin dhe të përgjigjeshin para mësuzve të tyre për to, sepse ato përbënjë një filozofi universale. Ato nuk reflektojnë vetëm botën katolike, reflektojnë një filozofi universale njëzore që mund të adoptohen shumë fare letë dhe shumë thjesht nga islamistët, nga budistët, nga hebrejnët dhe këtu që ndronë në vlera e saj universale në nësëtërisë. Naturisht katolikët mund të mburën pëse... i takon provenjensës katolike, pësa ju ishte një katolike dhe voçme, por edhe konfesionet e tjera fetare kanë, po thuj se po të drejtë e mburën më të edhe të adaptojnë filozofin e saj. Dhe një deklarat e një forumi të rinjë mësliman, ishi deklarat e fort. Mile, unë vërarej që njerëzit ishën përfshirë dhe ju, më shumë të shqetsuar nga përmendore që urëzua, që nuk i dijen autorët, dhe nga deklarata që ishte gjithashtu e fort, autorët dijen, nuk pasht njëtën shqetsim. Jo, sigurisht, po, naturisht, po këthejme prapë të teoria kombit. Në kombi shqiptar është kryu si rezultati kontratës që përmenda, 25%, 25%, 25%. Dhe që nga filimet e ti, kombi ka pasur dy tendenca. Dhe më thonë, tendenca të cilët të aprishin të kontratë. Dhe njëra tendenca është që, dhe më thonë, shqiptarët duhet i kthehen fesët parve tyret, duhet i kthehen kristianizmit, dhe këtë mësë e mbronë në një mënyrë të direkte, po të arthorë të Ismail Kadare. Dhe më ndukë, sa më shumë t'i kthejnë kristianizmit, aq më shumë bëhen evropian, aq më shumë janë më pranë Evropës. Për ty s'ka një kuptim, apo ka? Jo, unë mendoj që duhet t'i qëndrojmë besnik kontratës që kombi shqiptar është një komb muslimano-kristian. Dhe më thonë, është 50% musliman, 50% kristian. Për të këtë të deklaratë, ndërsa tjetra, deklarata e forumit musliman shqiptar ishte në tjetrin ka që kombi shqiptar me qënë se shumica e pjestarve të këti kombi janë të përkatsis muslimane, atër këtë duhet jetë një kombi musliman. Dhe të tjerët, kristianët, duhet vëtëm të gëzojnë të drejta brenda këti kombi. Dhe të si pas gjukimit të kësaj deklaratës e forumit musliman, ku thoshtë se Nën Terezën mund të mbajnë vetëm në përkisha katolike dhe jo në ambjente publike, është një gjukim në mëhon nga pozicioni i qenit se kombi shqiptar është një kombi ekskluzivisht një kombi musliman, ku pjestarët e feve tjera janë minoritet. Në gjithë kjo nuk është kontrata bazike e themilimit kombi shqiptar. Kjo forumi ti mendon se përfaqëson një masë të madhe muslimanësh, apo? Jo, nuk mendoj që përfaqëson, por përfaqëson një ide. Ashtu si që përfaqëson Kadare mendimin, do më thonë që, ose shumë intelektual katolik që kombi shqiptar është një kombi thelësisht kristian, dhe ta që janë musliman, janë shqiptar, po janë shqiptar të dorës e dytë, një mënyrë. Do më thonë,
një të dyja këto tendenca përfaqësojnë një digresion nga formula themeltare e kombit shqiptar. Foto tjetër. Kjo është një pull postare për teleshikusit, që unë e kam gjetur në Google duke kërkuar, është Recep Mitrovica dhe pulla postare është një pull Makedonës, apo jo? Po, në Maqedoni, do më thënë, politikanët shqiptarë të Maqedonisë në mesin atyre kompromise o politika, dhe i turqë edhe fotografi, po mëndoj portretin e Recep Mitrovica sa San Prishtinës të fusin si në pullat postale. U këtë fotografi kam zgjedhur me sugjerimin tuaj, pse ju frymëzon kjo personazh? Jo vetëm pse Recep Mitrovica është nga Mitrovica, nga qyteti im i lindjes, edhe që ka shkruar kujtimet e tij në mënyrë brillante, ka përshkruar Mitrovicën e fund shekullit 19 dhe fillim shekullit 20. Ai në fakt ka përshkruar jo vetëm Mitrovicën. Janë të publikuara? Po, janë të publikuara. Por edhe Pejën, ku i ka pasur dajet, edhe Shkupin e Selanikun, ku është shkolluar, e përndryshe Recep Mitrovica ka qenë dzënë si bajo topullit në Selanik, edhe për kontributin e ti si Ministri Arsimit në vitin 1922, kur i bënd themelet Arsimit Shqiptar, por edhe si Kryeministër në vitin 1923-24. Ka shumë naturisht në Shqiprinë komuniste, Recep Mitrovica është quajtur tradhtar, në më hënë kolaboracionist, bashkëpunëtori Gjermanëve, sepse ishte kryeministër në kohën kur në Shqiprinë ndodheshin Gjermanët. Po për të ikur termave, abdonë, etiketimeve komuniste, në fjellë, gjesi i Recep Mitrovica, është një gjes me cilën a i vetë duhet mburët, apo është një gje për të qortuar? Ja, më mendoj që duhet mburët dhe i ka bërë gjën më të menqur për kohën, edhe tani desha t'i kthejmë pak historisë. Ne në të 50 vite kemi mësuar dhe tani vazhdojmë të mësojmë historinë ashtu si që ka spiguar Enver Hoxha dhe historianet e ti dhe njëzit dhe më thonë të cilët kanë qenë në urdhërin e ti. Dhe kjo është njësoj sikur një në bas 50 vite të mësohet historia ose pas Sali Berishës, ose pas Edi Ramës, ose dhe më thonë si pas tyre dhe jo në një mënyrë objektiv, jo si pas të zonë Mustafa Nanës, ose si pas në linje. Edhe përse ka i gjë në Zvedinë, patën, nuk edhe, kështë përshtype ime që në gjithë Europën, figurat tila që në moment sektuar, se tuash kanë kolaboruar me nazizmin, nuk është e më parë me simpatia, apo jo? Ja, po në fakt, në gjithë Evropën, kjo që ka ndodhur në Shqipëri, në kone në Vërhojgjës, nuk është një diçka veçantë, ka ndodhur të këshumë kombetirë, mirë po bota vejtësën për para. Po desha të thëmë, qëfar do të gjykoj për shemëll për Edi Ramën, si kur të historia të shkruhi si pas Sali Berishë, si kur të mere dhe të do të... ose qëfar, ose Ana Sjeltas. Dhe Recep Mitrovica në kohën kur ka, do më thonë, në vitet 1923-24, kër ishte kryeministër, në Shqipëri ka pas një luftë civile. Një luftë civile në mes forca politike, mund ku ishin zogjistët, balistët, komunistët dhe kolaboracionistët. Dhe nga kjo luftë civile dolen fitimtarë, dolen komunistët. Mund ata fituan luftën dhe ata bën historinë për 50 vite. Mirë po, ne në momentin që adaptum demokracinë, tash do duhet të rikthehemi vlerave, nuk duhet të shikojmë njësoj si Shqipëm për 50 vite, sepse në qovë se e shohim Recep Mitrovicën ose balistët ose zogjistët humbës të luftës dytë botërore, qëfar ishin vitin 1990 komunistët? Ishin humbës historikë. Duhet të shohim, do më thënë, në krasim me rrethonat dhe me kushtet të atyshme. Por, qëfar desha të them? Nuk janë, në gjatë luftës e dytë botërore, me Gjermanët nuk ka kolaboruar vetëm Recep Mitrovica, Gjafer Deva, nuk kanë kolaboruar vetëm balistët, apo kanë kolaboruar edhe partizanët, edhe komunistët. Ju e kini kujtimet e Peter Kempit, agentit angles të Sasit, i cili vjen në Shqipëri dhe në Kosovë dhe ku atë espionojnë komunistët, espionojnë të Gjermanë, dhe i ka në kujtimet e ti.
Por një shembull më të freskët, për shembull ne kemi mësuar në betejën e Retvës në ish Jugosllavi, në Bosnjën e sotme, kur Tito e shem urën mbi në Retvë edhe quhet lëvizja e tij gjeniale ushtarake, edhe për të shpëtuar të plagosurit. Kjo është tregimi, domethënë zyrtar. Por ne kemi nga libri i Joza Tomaševićit, një historian kroat-amerikan, i cili na tregon se çfarë ishte në fakt betejë në Retvës. Betejë në Retvës ishte një bashkëpunim mes partizanëve të Titos me gjermanët për të vënë në kurth qetnikët dhe për të shkatruar lëvizjen qetnike, të cilën e shkatruan dhe më i humbën forcën e saj kryesore. Dhe pas kësaj betaje, pse u tregu Tito gjenial, sepse nga ky bashkëpunim që ai bëri me gjermanët i shkatroi qetnikët, dhe më anglezët amerikanë nuk ndihmonin më tutje qetnikët, po fillun t'i ndihmojnë partizanët, dhe ai e fitoi luftën civile në ish Jugosllavi. Me këtë logjikë ju thonë edhe Recep Mitrovica ishte gjenial? Jo, nuk po them që ishte gjenial, por mendoj që ai ka bërë gjën më të mirë të mundshme, dhe në përshkrimit të ambasadorit amerikan të kohës, më kur ai përshkruan forcat politike në Shqipëri, ai thotë që forcat më të mira, më të ndritshme, më që janë në Shqipëri, janë pikrisht ato që ne i quajmë, që tani janë vënë në kolaboracion të hapur, dhe shumica e tyre thotë nuk janë pro-gjerman të ndezur, domthonë për ka fjalën për Medifrashën, për Recep Mitrovicën, Gjavardevën, por njerëzit që ishin në qeverinë atëhershme, thotë por janë pro-amerikan dhe pro-anglez. Ju dini, në Gjavardeva pas luftës, domthonë kur ai u tërhoq, ishte në Amerikë. Mendoni se kur një fashist apo një nazist, domthonë do ta mbanin amerikanët, do t'i japnin strehim politik, sikur ta konsiderojnë të tillë. Ai konsideruan në ish Jugosllavi dhe në Shqipëri u amerikanët konsideru... kanë dhe filtr të çuditshëm, edhe mund të përfitojnë. Po dua të them që ne duhet tani ti shikojmë me kritere. Ti i gjykon më but apo i shfaqson fara apo e shef si një gest të thon fantastik që kanë bërë? Jo, unë i shoh si fytyrat më pozitive të kohës. Domethënë sikur nëse mbas 50 vjet të dikush do të bëj vlerësimin nga skena politike tashme, dhe ai ka të drejtë. Jam dakord, nëse flasim nga, si thuar, në terma intelektual, kulturor, për Recep Mitrovicën, për Lomoskandën, apo dëgjon, bien dakord gjithë që janë personalitete. Po flasim për gestin e mendoj që ishte gesti, çfarë do bënin? Ti shpallnin luftë Gjermanisë së kohës në popullin shqiptar, ishte shumë i vogël, dhe në fakt as partizanët nuk kanë luftuar kundër gjermanëve. Ne ekzistojnë, domethënë deri tani nuk kemi ne studime fare, dhe unë inkurajoj që ata që merren me studiojnë sa gjermanë janë vrarë në Shqipëri. Ne dimë që e vranë një gjerman në Tiranë nga Vojokushi, e dimë që e vranë një gjerman në Borov, por nuk dimë sa gjerman, nuk e dimë a e vranë më shumë se dy gjerman në Shqipëri. Ne kemi, domethënë, në mësim tekstat mira gjerman të vrarë. Ku janë ata mira? Si kanë emrat ata? Nuk besoj se është ky kriteri. Unë kam dëgjuar fjalë vjen Lesha e dytë që them të gjë. Është një nga krerët e ballit kombëtar me mbiemrin Ermëni, Abaz Ermëni, i cili u ka njohur komunistëve meritën që u ngritën kundër nazifashizmit. Ai vet u ka njohur. Po edhe ballistët pretendojnë një të gjë, sepse ballistët u pozicionuan në anën e angloamerikanëve. Dhe kjo ka për bazë luftën e parë botërore. Në luftën e parë botërore, shqiptarët që të gjithë, me përjashtim të Esat Pasha Toptanit, i cili u vuën në anën e fitimtarëve, sepse ishte me serbët, me anglezët, me francezët, të gjithë të tjerët, të gjithë politikanët e kohës u shkuan me Humsit, me Austro-Hungarinë dhe me Gjermaninë. Edhe por edhe për ironi, edhe ai që ishte me fitimtarë u vranë në Paris nga Avnir Rustemi. Kjo që tani në luftën e dytë botërore të kishin shumë intelektual shqiptar, kishin frikën se Gjermania sërish do ta humbë luftën dhe donin që të jenë me fitimtarët. Edhe nga kjo, domethënë nga kjo filozofi, komunistët dolën fitimtarët e luftës civile në Shqipëri. Diskutimet në televizion lidhur me tema të tilla janë plot kurthe, gratska, xhepa, ngele shumë gjëra pa thënë. Edhe rrezikon që të mos e nxjerrësh të plotë, do të thon panoramën e vizionit tënd të idesë tënde. Po duhet të them qendra e kulturës në Mitrovicë mban emrin e Recep Mitrovica. Është sot. Foto tjetër.
Vetëm në qofse do duash të kalojmë në një foto tjetër përveç kësaj, do duhet të na thuash në një frazë kështu. Jo, unë duhet kjo cigare, unë urrej duhanin, jam anti duhanxhi, por disa nga personalitetet që njihen si duhanxhi të fortë, unë i shmoj shumë. Shqiptar? Shqiptar, si që Branko Mergjani, Fajkonica, Ibrahim Rugova, dhe thot të gjithë kanë qenë duhanxhin të fort, por njëkohësisht kanë qenë njerëz shumë të thellë. Por për këtë që spi cigare, ke simpati? Hashim Thaçi, Edi Rama, Sali Berisha, Ilir Meta, nuk pinë cigare. Po mirë që nuk pinë cigare, po... Në sa dion, po, jo, ka pirë... Ka pirë, e nuk është të cigare. Po... Që nuk ka lidhe me cigaren, lërësi... Jo, nuk ka lidhe, mirë po me qenë, me qenë se parë cigaren, dhe më thëmë më kujtu me herë Branko Mergjani, për shumë që është sigurisht intelektuali më i fortë shqiptarë, gjitha kore, për në krasuar me nënë Terezës e me... Sa mi frashin, do shtaktojen personalitetet më të tëlla. Ju më keni përmandu dërda një tre personalitetet, si të thuash në një rating që mund të bëhe në këtë personalitetet i Servisë Shqipërisë, si të thuash në një tabel klasifikimi. Më fjallë është në Dereza, Sa mi frashin, Branko Mergjani, tjetër një komplerëson, këve qonë tjetër? Në shëta nga intelektualit të kohës moderne, sigurisht që është Ibrahim Rugova. Unë politikin e ti e kam kritikuar, me gjithë sa ajo tani krasuar me shikuar nga pjetë perspektive dhe shikuar nga politikanët aktual që në Kosovë del që ka qenë shumë i nivellit shumë më të lartë, kam qenë kritik dhe ti, por si intelektual, ajo ka qenë intelektuali më i fort i kohës. Ka të në fundit e pranoj edhe Katarej në vlerësimin e vetë për Rugovën, është i thellë. I thellë ka qenë edhe Gjergj Fishta, ka qenë intelektual shumë i thellë, mi gjithë se fjallori ti ka qenë shumë popullor, shumë i kapshëm, do shta për, por kjo ka qenë gjetja ti artistike, por në mëndimet e ti e janë pashtu shumë të thellë. Rugovë është njeri u më rëndësishme në historinë e Kosovës? Besoj që njërën dhe të rëndësishmi, do shta më rëndësishmi në këto... Kush mund të rivalizoj? Urno? Kush mund të rivalizoj? Kush mund të rivalizoj tani? Do mund po ajtë... Jo, nuk e ti, në historinë e Kosovës, ka figurat tjera që... Po, anë, në qëfë se flasim për historinë... Po mëndaj, Esad Mekulli është, do shta baba inteligencisë kosovare. Është njëri unë nga i cili ka ndalë të gjithë... intelektualet e brezët rrugovët sa më të tje edhe ka qenë njëri tipi urt jo ndështë aqë intelektuali thellë sa shumë i përgjeshëm edhe mund quhet një ndështë babi i inteligencës kosovare. Më pëlqerë këtë termi, babi inteligencës. Ne do thonim babajte. Babi është më intime. Unë të parlemërova për parës të futëshme në studio që mbi rezikun e që do mbeteshim të pak foto, në qëpëse diskutimi do të hapi, edhe ndodhja jo që unë thash. Ne jemi në fund të programit Zhame Vy Përsonët. Unë të falenderoj, ishe këtu në studio me mua. Në kisha këne sinë që tim. Mirë dhe kësh dhe fundi programit Zhame Vy Përsonët, ku dëftuar pata në kolegun nga Kosova, Nezhmedin Spahiu. Bashk do shifemi si gjithë një të prendën tjetër. Dhe atërë, një tjetër.